ti vetëm për të prishur punje. Mirë, mirë, pa të pa njeri, vetëm gjimi. A, kjo me siguria ka treguar gjitha. Për kokës të babajshën nuk kam treguar gjë. Me gjithë mu lutë. Tani duhet të rojemi dhe nga gjimi. Mamaja tuaj. Me siguri shkon dhe gjelipja. Qështë? Hape, jemur gjendë Hasani. I qërë. Ka gërnesin dhe këtë lejde për ty. Për e të përgjigje? Ja, ja. E po mirë, shko. Rëtharë të kryuan të tila që më duhet të largohem pa tjetër në kolonën e fundit. Prandaj po të lë detyr. Se ka kejtë të penjes, ja, dikë më sajnë një pjumë kokës. Hyrje e dere sekret. Oh, ti më shumë bëj me akas pa, të gërnesi. Detyr e nga kur do të kryej unë, më së miri. Jo, ka dalë, dhe jo vëtë lafosesh me doksim, po së shkësyër akoma. Po, në kam bërë një qik bërek, jepja zotrote, kur të kësejt. Mirë, mos u bëjmë e rakja japun, të lumë shimë duart, do t'i bëhet kjefi. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. E shikon, gjërësa nuk hapi portën, do t'i këtë dhe në një gjaj të plashka gjiu. Ku që dhëtë zbëra t'i brënda i? Shmerke, se ku shbëra për gjonë? Nuk lasë të ta me vesh të fshetën duaj! E pasaj gjdo nga në! Unë mora vesh të gjitha! Digjo, digjove s'digjove, më se thua njeri ju, se po lave e ditis të punoj, more vesh! Mama, më pra, nënë i dhe mora shëqyrin tuaj, për ku këtë nënës kjo nuk i them njeri ju? Unë e kisha kuptuar më par të fshetën tuaj, për asë njeri ju nuk i thash! Si thoni, pranoj? Ha? Gjimi e shuni mirë. Si thua të pira? Po. Një mund them të pranoj. Mirë pranoj. Hajde. Do kena do kalamate ma u shtita, mos tuan do marim dhe një lodër.
Ήταν, μα σου πανώνει, Για είδε με δεν είναι. Kimi merqenin dhe ruajan dhe nga rrugita tënde. Po kujdese mos e le, Luan. Ha. Ruaj nga rrugita Xhelipes. Dhe sa ti gjur sinjalin, e jam e vrap këtu. Mirë. Ç'bëhet aty më rbir? Po e marrin Florit avokatit. Atia? A sa mirë. Vetëm kjo ishte shokoguri. Mirë. Hape pali. Pas ka menduar keq avokati, shoku Guri. Edhe ai si gjithë shokët e tij mendonte për të nesërmen.